Panajeri i librit nis nesër Preshev 2026. Në fakt pritet të jetë thuhet një nga ngjarjet më të rëndësishme kulturore të verës, duke promovuar, kjo më pëlqej shumë, merita librin shqip, trashëgiminë kulturore dhe bashkëpunimin ndërmjet institucioneve dhe botuesve nga të gjitha hapësirat shqiptare. Dhe natyrisht që do të ketë mysafir të shumët, por edhe promovime të librave të shumë, për të cilat do të na flas organizatori Qëndrim Hetemi, për këtë panajër i cili nis nesër, por zgjat edhe pas nesër. Qëndrim, përshëndetje. Përshëndetje. Si e kemi Preshevën? Mirë. A është nxehtë atje? Ka temperaturat larta? Po tash kanë temperatura dhe po presim që ta realizojmë edhe panajirin këtë vit prap. Jeni bërë gati, po besoj, me qenë se nesër veç që e bërni hapjen. Po, gjithçka është gati, jemi duke i pritur edhe botues që nga nesër veç fillojnë të vinë nga Shqipëria, nga Kosova, gjithandej edhe nga Maqedonia. A është edicioni i dytë apo jo? Po, është edicioni i dytë, që me mbështetje, domethënë Ministrisë Turizmit nga Shqipëria, në ambasadës Shqipërisë dhe qendrës kombëtare të librit, që po ndodh viti i dytë radhazi. Kjo është shenjë mirë kur të përkra, sepse isha duke thënë të përshëndetje, dhe përshëndetje i bjen kjo, pa pikë problemi. Me libra. Natyrisht, Ambasada e Republikës së Shqipërisë. E cila është në Serbi, po ambasada e Shqipërisë në Serbi. Në vazhdimsi ka mbështet shumë projekte, por ndër projektet më të mëdha që është kjo pjesa e panajirit librit. Si është menduar këtë vit, çfarë ka risi? Këtë vit, për dallim nga viti i kaluar, do të ketë më shumë shtëpi botuese, edhe nga Shqipëria, edhe nga Kosova, edhe nga Maqedonia, në është rrit numri, diku rreth 31 shtëpi botuese. Gjithashtu ketë panajër e bukur është që do të ketë edhe një ekspozitë kolektive, edhe kjo do të jetë nga të gjithë trevat, nga Kosova do të ketë piktorë të ndryshëm nga Maqedonia, nga Shqipëria. Dhe është edhe e kemi edhe një festival të këngës me shoqërinë kulturore, artistike Presheva, që është nga vetë vendi jonë. Një mix aktivitetesh, duke nisur shkon me bleni libër të bukur aty, me lexuar dhe më pas kënaqesh me muzikë, me ekspozitë, e dëgjon muzikë, e gjitha. Kam një pyetje. Autorët me i bë bashkë gjitha këto aktivitete për 2 ditë ku mendoj që do të jetë tepër me rëndësi për neve si organizator, por edhe një ngjarje shumë e rëndësishme edhe për popullin tonë. E autorët do të jenë të pranishëm, keni informacion, do të sjellin vetëm shtëpitë botuese librat e këtyre apo mund të jenë dhe autorët e njohur? Kemi edhe promovime të librave ku do të vinë edhe autorë të ndryshëm, kemi disa Namik Dokle, Arben Çejku, Iljet Aliçka, do të jetë një risi, diçka që më ka ardhur dhe mu shumë mirë. E kemi edhe Pashko Camën, i cili vjen enkas për panajirin e Preshevës nga New Yorku e Amerikës, kështu që besoj që do të ketë edhe shumë autorë tjerë që ndoshta nuk do të kemë promovime, por do të jenë pranishëm në këtë edicion. Kam dëgjuar që në Preshev lexohet goxha shumë libri, më shumë ndoshta se sa në pjesë të tjera. Do të them drejtën, shumë shpesh e them edhe këtë pjesë, kur takohem në Kosovë ose në Shqipëri me botues tjerë, meqense unë veproj këtu në Preshev me Albasin, edhe kur marr libra nga Shqipëria dhe nga Kosova më pyesin po çaj bën librave këtu për Preshev, po me të vërtetë ka kërkesa për librat, lexojnë vazhdimisht, kemi lexuar rregull dhe është një ndjenjë shumë e mirë. Cila gjenerat po lexon atje më shumë dhe çfarë kërkohet më shumë? Zakonisht kërkon edhe romane, edhe libra të ndryshëm,
por më shumë domethënë gjë edhe që është shumë mirë për neve është që gjeneratat e reja vazhdojnë të lexojnë edhe pse teknologjia ka ndikuar, por megjithatë ka kërkesa nga të rinj që përcjellin dhe lexojnë në vazhdimsi. 2 ditë do të jetë apo jo, ha? Nesër dhe pas nesër. Dita e parë nesër do të fillojmë nga ora 7, domethënë pas dite ku do të jetë i pranishëm, domethënë që na ka konfirmuar edhe presidenti i Republikës së Shqipërisë, do të jetë i pranishëm në këtë ngjarje. Zoti Begaj, kam një tjetër pyetje, ambienti është i përshtatshëm për shembull aty ku do të mbahet në Preshev? Ka hapësirë, si është menduar, duke qenë dhe verë? Ne jemi mundu me bo jashtë, si vitin e kalum, ka hapësirë shumë të madhe, është shumë mirë, në të shtëpia kulturës Abdullah Krashnica këtu në Preshev, ka ambienti është shumë i mirë. Domethënë edhe vitin e kalum kemi kaluar shumë mirë, po edhe këtë vit kemi planifikuar ku do të ketë promovime në hapësirën e brendshme dhe ekspozita që do të mbahen, ndërsa në pjesën e jashtme do të jenë të vendosura shtëpitë botuese. Një gjë që ja vlen me u veçu, po besoj është edhe që në Panajër do të sjellen mira tituj thuhet për fëmijë të rinj dhe të rritur. Posaçërisht për fëmijë duke ditë që janë në kohën e pushimeve verore dhe që është vap, ndonjëherë ka nevojë pra që të jenë edhe brenda ambienteve. E dim që përdoret shumë më pas teknologjia, po besoj që këta tituj të rinj do të jenë një stimulues që ndjellim ndjenjën e leximit posaçërisht tek gjeneratat e reja. Çfarë konkretisht do të ketë? Cil tituj do të jenë ata? Them drejtën, se kemi përfshirë gjitha shtëpitë botuese, do të ketë tituj të ndryshëm. Për fëmijë kemi përfshirë shumë shtëpi botuese që kanë shumë tituj për fëmijë, edhe për gjeneratat edhe të rriturit edhe gjithë, por ka shumë tituj të drejtën, se domthonë jam mundu shumë për me i bëj, njërin ndër to me qenë se edhe për ose pa mundur me u mbajt mend, po. Më quajnë Majlinda Kelmendi, domthonë që do të jetë i pranishëm. Njërin nga këta, domthonë do të jetë interesant për fëmijët, po ka edhe shumë tituj të ri me zë, domethënë për fëmijët e vegjël, dhe pastaj që do ta gjejnë vetën secila gjenerat. Keni informacion, do të jetë vetë Majlinda aty, duke qenë që libri i saj biografiku promovuar në Panajërin pak ditë më parë në Prishtinë? Them drejtën, nuk e kena mendu, po nuk besoj që do të jetë e pranishme këtë edicion, por do të mundohemi ta sjellni patjetër këtu. Tu bo, kjo është edicioni i dytë. Më pëlqen që fëmijët besoj do të jenë ata që do të vinë ta vizitojnë Panajërin e do të blejnë libra shumë madje. Urojmë, edhe pse nuk është domthonë pjesa e shkollave, domthonë vijimi në shkolla është kry, por megjithatë kemi ftuar gjitha shkollat, besoj që do të marrin pjesë të gjithë. Po, do të jenë fëmijët me prindër, ka ata tillë që janë lexues të rregullt, të cilët nuk do ta lënë që t'ju ikë ky rast, duke ditë që në Preshev nuk është që ka dhe organizime atë shumë të shpeshta, siç ka po e zëm në Prishtinë, apo në Tiranë, apo diku tjetër. Sakt, për neve, edhe për këtë pjesë me mundu maksimalisht me vazhdu këtë traditë, sepse për neve këto ngjarje janë jetike, duke e njohur situatën që jemi këndej, edhe mendojmë që me vazhdu dhe me insistu me pas sa më shumë organizime që mbështeten nga Kosova, nga Shqipëria, për të mbajtur gjallë këtë frymë. Sa jeni të kënaqur me pikërisht me mbështetjen nga Kosova dhe Shqipëria? Për nga Shqipëria po i di se po, për nga Kosova? Mund të drejtën se përfaqësuesi i Albasit mendoj që mbështetja vetëm ka filluar nga të dyja shtetet jetë e madhe dhe e mirë. Mendoj që duhet të vazhdoj kështu dhe të rritet akoma më shumë për neve për të stimuluar në të rritë me jetu këtu. Por edhe nga Kosova nuk është që nuk ka mbështetje, meqense nëpërmjet Këshillit Nacional mbështetin shumë projekte të ndryshme këtu në Luginë Preshevës. Dhe gjithashtu vazhdoni edhe me bashkëpunime të shumta të cilat ndodhin në mes jush. Mendoj që ne këtu nuk kemi zgjedhje tjetër, duhet me patjetër se jemi shumë pak, mendoj që në Luginë Preshevës ka ndodhur një zbrazje dhe mendoj që bashkëpunimi për neve duhet të jetë obligativ i të gjithëve për të mbajtur
të paktën një shpresë për me vazhdu këtu. Kryesisht libra do të jenë në gjuhën shqipe, në gjuhë të tjera do të ketë aty për shembull në panajër? Përkthime gjithashtu. Me qenë se kemi qujtë edhe libri i panajirit shqip, jemi mundu ka shumë 90% ose akoma më shumë janë libra shqip. Ka një pjesë të vogël në gjuhën angleze, por një pjesë shumë e vogël. Unë jam shumë kurioztar të di, nëse më lejo ta bëj këtë pyetje, a ka panajiri për shembull dhe vizitor serb? Vitin e kaluar kishte? Vitin e kaluar nuk është që nuk kemi taku. Unë për vete kam pa, domethënë që kam vizitu disa serb, po lokal. Domethënë kanë qenë lokal, që edhe e din gjuhën shqipe, por nuk kam pa kështu domethënë të huj ose diçka tjetër. A keni bërë ftesa për këtë panajër, domethënë edhe për institucionet atje që janë të komunitetit serb? Fakt, thira ka qenë e hapur për të gjithë, po kemi bërë, për shembull institucionet në komunën e Bjanocit që ka domethënë që udhëhiqen edhe nga serb, po edhe ta i kemi ftuar, meqense se këtu kur jeton edhe të bie me bashkëpunim me të gjitha institucionet, kështu kemi bërë ftesë zyrtare edhe bibliotekës të qytetit Bjanoc. Ne ndiqemi shumë në Preshev Merita, edhe si program edhe si media. Atëherë gjithë ata që na ndjekin, çfarë të themi, të vinë ta vizitojnë, të blejnë libra. Më duket se ishin shumë lirë Merita, dëgjova që më duket ishte mund ta blesh më lirë në panajër atje, këtë rallë, ë? Po, mendoj që kemi mundu po kundrejt që shitën nëpër librari, tash në panajër kanë zbritje për sesin libër që marrin, domethënë edhe i ftojmë gjithë të paktën, domethënë të vizitojnë këto 2 ditë dhe të blejnë libra sa më shumë. Hapja, siç e thash edhe një herë, pra nesër në orën 19, po besoj që të shfrytëzoni rastin ta bëni edhe një thirrje për pjesëmarrje. Unë këtë vit mendoj pak thira me qenë më ndryshe, me qenë se edhe vitin e kaluar Presheva zakonisht edhe nga Bjanoca dhe Medvegja kemi pas vizitor shumë. Edhe këtë vit shpresoj, me qenë se edhe ceka më lart se domethënë që nuk ka shumë ngjarje këndej. Unë uroj që këtë vit na vizitojnë nga Kosova më shumë, edhe nga Maqedonia e Veriut edhe nga Shqipëria. Unë i ftoj le të vinë Preshev, me pa Preshevën, njëkohësisht me vizitu edhe këtë ngjarje që është shumë e rëndësishme për gjithë neve këtu që jetojmë. Uroj të shkojmë mbar, faleminderit shumë. S'po e dyshojmë që s'keni me pas vizitor dhe që s'ka me qenë gjithçka mirë. Suksese! Faleminderit, shumë faleminderit. Ju përshëndesim. Faleminderit.